Teksa Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut u ulën këtë të martë në tryezën e parë ndërqeveritare me Bashkimin Evropian, duke shënuar hapjen zyrtare të negociatave. Për Johan Vadepull, kryetari i grupit të punës për Ballkanin Perëndimor, brenda grupit parlamentar të CDU-s gjermane, shprehet se për antarësimin e plot ka shumë punë para. Zyrtari i lartë gjerman nënvizon se një rëndësie të veçantë në këtë rrugë është pavarësia e gjyqësorit, lufta kundër korrupsionit dhe liria e medias. Megjithatë, duhet të jetë paqe e qartë se ne nuk do të bëjmë asnjë lëshim ndaj kritereve të antarësimit. Është Shqipëri në veçanti, Bundestagu ka formuluar kritere të qarta për pavarësinë e gjyqësorit, luftën kundër korrupsionit dhe lirinë e shtypit. Këto kritere ende nuk janë përmbushur. Pres që qeveria e Edi Ramës të zbatojë këto reforma me guxim dhe që BE-ja të kërkojë përmbushjen e tyre gjatë bisedimeve. Gunther Krijgbaum kërkoi nga ana e tij që dy vendet tona të vijojnë përpjekjet për të bërë të mundur antarësimin e plot në BE, teksa ka kritikuar qëndrimin e vendeve si Bullgaria, që për interesa të brendshme politike vendosin pengesa të panevojshme dhe që bien ndesh me frymën evropiane. Kujtojmë se ngërçi që u krijua prej vetës bullgare ka hapur diskutimin nëse duhet që të ekzistojë politika e vetës në BE apo jo.